Faleminderit. Kjo do të thotë që më njihni. Do të thonë, unë jam Ledio Lako, aktori portokallis për 17 vitesh. Gjithë aktorët e tjerë kanë pasur transformime në flok, po them, dikujt i kanë rënë, dikujt janë thinjur, unë jam si Çerdha. Kaçorelc. Në 17 vite si aktor, me eksperiencë tu, televizionin na dha famë, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në diasporë, dhe kam nxjerr një konkluzion që fama për mua është një adrenalin. Thjesht i famshëm është një nga kënaqësitë më të mëdha që mund të provojë njeriu. Për shembull, ka raste në rrugë ku njerëzit thonë, "Oh, shikoj, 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 më ky qerosi që bën kapon." E ti kthen, ja kthen përgjigjen thua, "Si kaloj vëlla, si dukesh?" "Po, foli, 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 ai pena foli." Kështu ndodh edhe me aktorët e tjerë. Ka raste për shembull që na ndalon një polic në rrugë, hapim kraun, hapi kraun, thotë, "Ai s'e ka parë fare që e ti." Shef, oh, më falë, ma bëja lalë, nuk e pa shishe ti, ma bëja lalë. Dhe ti që jep konfidencë, i thua, mos e ki problem fare, vla, pun të mbarë, a i përfiton nga konfidenca dhe ta këthen për njerë. Edhe na boj qik me qesh atyre. Pa me rak, i thua ti do përpichem, e thuja ti policit më stalet shumë me nevere. Pa me rak, i thua ti dhe vazhdojmë, ka raste... E sa e sa situata tila që ne na respektojmë dhe një duartrokite për policinë e shtetit që na respektojnë më shumë. Por, jo gjithmonë fama shkon për mirë, ka dhe fama ato bezdisjet e saj. Për shëmbull, në 500.000 pyetje që kam akumuluar në 17 vjetë, kam zgjedhur vetëm 4 pyetjet kryesore që na bëjnë neve. Fillojmë me pyetjen numër 1. Pyetjen numër 1 e bën çdo njeri njësoj. Vjen sikur ka humbur shpinë, sikur e ka shëmbur shpinë, dhe vjen si me një fytyrë thotë, "A ta bëj pyetje? Po ta bësh më vëlla se ti duket duhet do ta ndihmosh se s'bën." "Boj," thua, "çfarë është?" "Psi ku e gon llaka nga portokallia." "Po ka 12 vjet që është larguar," i thua ti. "Pa jam a 14 ditë më pur." A thua se po e ditja i psi ku goni, do jetë më i zgjuar se gjithë shqiptarët dhe do e di lajmin më parë nga gjithë shqiptarët. Vazhdojmë me pyetjen numër 2, si lind pyetja numër 2. Pyetja numër 2 ndodh shpesh sepse njerëzit na takojnë dhe thonë, "O Ledio, për ty e shoh portokallin vëlla." E ti thu faleminderit, takojnë gazin, "Për ty gaz e shoh portokallin." Takojnë salcan, "A shqyrje ti se për ty e shoh portokallin." E sa aktorëve tjerë dhe ti që fillon krekose se tek e fundit aktori ka nevojë për një duartrokitje të ngrohtë dhe për një fjalë të ngrohtë. Faleminderit, faleminderit. Dhe në këtë moment lind pyetja numër 2. A je moke portokallie? Çfarë ti thuash? Si lind pyetja numër 3? Pyetja numër 3 është me njerëzit po përsëri, me ata që na duan dhe na ndjekin, emision më të bukur nuk ka. Shqyr që jeni, se na çmenën politikanët, nuk shifen me sy. Mashtro njëri, mashtro tjetri, hap lajmet jo vrasje, jo korrupsion, jo kështu. Shqyr ju shohim çdo të diel dhe ti thua pas kanë bërë sezonin të mrekullueshëm, seria e 98 thua ti, sa mirë. Ha, i thua po tjetër, edhe thot, në fund fare vjen pyetja numër 3. A vazhdo më portokallia? Po ti, më falë pa, po thua që jeni shumë mirë. Po thua që jeni shumë mirë, ne jemi ke seria 9, si më thua ti mua, a vazhdo më portokallia? A, më falë, vetëm këtë sezon si ju kam ndjek me thonë drejtën. Se ertë e tjera i kam parë gjitha. Faleminderit. Dhe pyetja numër 4 është, me këtë pyetje njerëzit kanë përshtatje nga më të ndryshmet. Njëri vjen ta thot troç, tjetri merr çik masa, njëri merr kthesën 180 gradë, njëri 90 gradë. Po vin ta thon, pyetja numër 4 është, "O vlla, çfarë bën? Sa e ke rrogën aty ke portokallia?" Ti rri, se si do t'i thuash? Ai prap, "Ama ajo paguajnë çik mirë aty?" Ti rri prap, në këtë moment aje kupton që ti s'do t'i kthesh përgjigje dhe fillon. "Aha, e pas ke rrogën e modhe, nuk do me të regu, po le, se s'do me të regu, e ka rrogën e modhe." Dhe gjithë në aktorët kemi filluar të gjejmë përgjigjen që mos fyem njerëzit se si ti themi për rrogën, se rroga jonë është rrogë qytetare normale, dhe gjithë kemi gjetur nga një përgjigje, gjynof me u qajtë.
hajtë më Beri Qaves. Ka edhe më mirë. Ose kur ka një aktor që do të bëjë qik devim, s'do të atërgojë të vetë, thotë, a i tjetëri meri qik më shumë se mu. Isha njerë në blok, po ecja me makinë, barova portokallin, thash po kullos do në sytë, se më takon më shumë se tjetë, se beqar më beqar, beqar. Thash po shofë, kur tak polici, ule, ule gjamin, ule. Qa bëmës, dvje zore? Ngejla, thë qa këmë bërë? Thash më ka puth në i kolege, më kalon në i buskuq ke faqja, se na puthin nga jertu, ledjo rofshme, rupafshme, natë në mishë, jemi javës tjetër. Apa të dritën ke pasqyra, pash më regullu, kontrolova, jertë thash mos kësha lëndu gjo zbërthyër, jo. Ripin të vën, i mbërthyër në blok, pa më vlejtë thash, që ka? Pas dvje zorë ty, pa për qatë në dvje zorë, vla në esqero? Po lidhet ka po këshu me ripe? Afu se pa ish me 200 km në orë? Iqe, iqe. Qa aktori e ti? E, gjynov që su bëra polici, the mund, më në gjithmen që su bëra polici, do kësha bërë një punë shumë të mirë. I edhe i kunjë se qatë bëjë, se s'kam si s'devjoj nga kjo situatë. Vashdojmë me situatë të tjera, për shëmbull. 4 veta, një lokal duke pirë që në gjestë t'i del nga shmija, jem e i agjituar me nerva, do t'gjeshtemë në javës, do shkosht t'apareqisës portokalli, ata, ooo, kuj portokallis, o vlaj, hajde i sekundë, më hajde i sekundë, më, ama, ama, hajde i sekundë, ti pojë më se kam punë, ama, hajde më më i sekundë, më, shkon t'i tagon, si ka luat, ha, ha, qishin, pa i thona si gjo, o vla, si e mirë që, ullu, ullu, qik, pojë më se kam punë, ama, ullu, qik, qa punë e këti. O vla, po kam punë du t'i këtë, që edhe ti me gjithmonë t'ke punë. Ama ullu dhe vazhdo në situatat të të rishte sa t'gris dhe mëngën. Dhe ti i thua, jo, o vla, nuk ullem se kam punë, t'lutem. Në atë moment, a i fyet dhe t'a këthen. Po, më vetëm për ty e shivja për t'o këllirë, më, s'kam për t'a pama. Nese, situatë tjetër në pishina, ullu në pishina, i ki vetëm tek pullë. Kaloj 4 orë në pishina, i them ati kamarit, vlaj si kalove, hajde sekund, sa bën shezloni. Pa mira kapo, thote, qa kapo e ti? Pa qa kje, vla, sa bo shezloni? Pa mira 4 orë, 2 uj pive. Ju thash, ti, në qofë se ke lëshuar një rjetë peshku këtu dhe do me kapi peshkë në thuj, vla. Po unë mu 2 uj më pjeshin 2 uj piva. Qa kapo e ti pi 2 uj? O, vla, po nuk pi unë gjithjetër, uj pi. Kujti thot i spi me? Pyot portokallis qa spini me? Lokal, dy aktorë portokallie në lokal, vlaj, në bëjnë nga i kafe. O, aktorë të portokallie, si e një mirë, në bëjnë dy kafe. E, dy kafe? Po qa, vla, dy kafe në pjetë se më gjithë. Ku shkoni ju me dy kafe, ma keni gjitha to lekë aty. Po mirë, vla, qatë kanë gjelë pashit në jep neve, aty edhe të rishë ati. Këtu më rëzitet, kujti folkëshutit, thotej. O vla, po të ashtë, ku t'i vudh kunja ti, për qa për mba u morti, thote? O vla, po qa për gjithë të tjap, të ashtë, mu pjet kafe, ti vazhdo pëse bërë dy kafe. Dhe fillon, dhe ti, që do t'a shmangësh dhe nuk e shmangë dot, situata degradon, bje prej, leti shërtis të duash njerë, do bje shprejse, dhe ne njerëz jemi, njerëz me emocione, dhe bëhet koka si shalqi. Dhe ti, të skuqet, dhe ti që do të gjithë gjithë dhe thu, o vla, po të lutem, o vla, të lutem, o vla, se jam i lodhur nga shfaqa. O këputët ju. Ku lodhët ju më? U le ju më, o këputët, juve ju ka pas zoti. Po si më vla në lodhëm i rrim gjithë ditën prove, këshu, ik më e zanot për të talë, ju me këstalën, i thush për mu që rrim gjithë ditën këmpë. Po rritim këmë, po nësë rrim këmë dhe interpretojmë. Mu më tregon ju zanatin tuj, zanat qefi. O, nuk e sëqaron do të, zdi qartë bësh, aty tak dhe një klient që të to vla, dhe ti duket si kur atë e njef prej vitesh, kërkon shpëtim, si ka lovi, thua, si e mirë dhe ulesh me atë, jep konfidencë, si kur kej 100 vjetë që e njef. Edhe aji direkte, a ta boj pyte, po ta bosh me vla, a e këputi 800.000 lek shtja aty në portokallit. Jo, vla, i thu, marë 2 milion. U dhe t'ka marjeri, i dhe t'ka marjeri. 2 milion, atë thashme, po qa do më shumë, pra? A ju ka pas zoti, kur themu që ka pas zoti, se besoti, ha, pra? A e shef, ne përshkryemi këtu. Edhe më gjej vend mua të vijatje, më gjej një vend të luaj dhe unë atje, pëse më ka që kolaj, kolaj, pra ju me kësë pëtaleni.
O, zot, thua, po iki fare dhe ikën nga lokali dhe s'ke qartë bësh, situatë tjetër, gjithë portokallia, të ullur, po ullën dhe porositëm nga një supë. Njerëzit kur na shofin gjithë bashkë, me thonë drejtën ka një satisfakcion, o, gjithë aktorët ju lidhen personajet, fityra tona me personajet që bëjnë, edhe dy gra, ecin, tak ndalon njëra. Supë më pas ka në morë. Po qarë duhet të marrësh, qarë duhet marrë për supë, edhe ne njerëzit supë amë si gjithë tjerë dhe neve. Ky i lokalit vjen një tjetër, a ta themi Barsolet, ta thush më vlaj Barsolet, se zdo që ta tashmangësh, ne Barsoletat paka shumë i dim të gjithë. Ajo Barsolet është e 1983-shit, ta kanë tregu 1983 herë, dhe është Barsoleta më banale që mund të egzistoj, dhe ti që qesh falso, se s'ke shtua, për i thua pasaj, për qëfar më thekte? Këta e pra të bësh ke portokallia. Në fali, thua, po si ta bëjmë të ke portokallia? A më sa joj që këtu, po nuk thuet më dhe. Po ju qa stoni atje, ka më banal se ju e. Po më vje keqë u lepë në bëjmë dhe për qishu, po jo banal. Lema ju që e keni prish gojmë farë, ju qa nuk thoni atje. O, thua, ta vazhdoja, po jo këtë zanat nuk di qërë të bësh. Por të ke fundit gjera duen marë me sportivitet. Shqiptar, jeni ju që na pranuat që ne vazhduam këtë profesion. Pa ju nuk do jemi ne. Faleminderit që na doni, faleminderit që na kritikoni. Ne do ta përballojmë çdo situatë pakëndshme, por një gjë duhet ta dini. Këtë punë ne do ta bëjmë gjithmonë sepse ne kemi mision. Dhe ne jemi si ju paguajmë taksa, sëmuremi, njësoj si juve. Vetëm se puna jonë na bën pak të famshëm. Faleminderit. Gëzuar, gëzuar dhe vitin mbarë.